do shta luli, nuk është kaq karizmatik, se po po flas kështu në në terma shumë, po themi të muhabet e rrugës. Por lulin ke mundësi dhe ta heqish prap. Por do thojë, prandaj nuk duhet bëj nuk duhet ta shfrytëzoj këtë rast për të bërë propagandë elektorale. Shiko, kjo. Por mendoj kjo ne kemi nevojë për një shtet të përgjegjshëm, një shtet ku ai që vjen për shtet top. Më duket të vë 5 pika, 10 pika dhe ti pas 4 vjetësh i kontrollon. Kjo zoti Ceka, në fakt më duket një lloj strategjie e opozitës dhe e këshilltarëve të vetë Bashës që ato çfarë ja quajnë si pikat dobta ti kthej në pikat forta. Domethënë që ky megjithëse është kaq i dobët, ai ta vënë se pastaj mund ta heqin prap, nuk është problem. Jo në atë kuptim. Unë mendoj, shiko Alban, ne jemi një popull që i s'kemi nevojë për heroj karizmatik. Karizmatikët na kanë bërë gjithmonë dëm. Po them, Enver Hoxha ishte karizmatik, na bëri dëmin më të madh. Nuk më merr me politikanët tonë se nuk duhet të cilësoj pjesën. Ata që kanë ikur tani nga pushteti kanë gjithë mi, si Berishën, si Nanon dhe kështu me radhë. Pra nuk duhet merë me ta. Por, ne jemi sa një qytet i mesatar europian. Mendoni se sa qytete ka, se 2 milion kemi mbetur. Sa qytete ka Europa me nga 2 milion banorë. Sa qytete kanë bugjetin tonë që është, besoj, rreth 8 miliard dolar. Mund t'je 20-30. Kush i njef kryetarët e tyre të bashkive? Pse kryeministri jonë duhet jetë njëri që i zgjidh vetëm ai gjithë problemet. I merr ai gjithë përsipër dhe riprodhon veten. Pra ne jemi mbushur me klone të kryeministrit, që nga shoferi i ministrisë dhe deri ke zëvendësministri dhe ke ministri. Prandaj ato që them unë dhe i kësaj ide kam qenë gjithmonë. Kryeministri mirë ka qenë Yldi Pufi. Pa sherre, pa gjë. Kryeministri i mirë për mua apo jo, ka qenë Ilir Meta, që e lë ta jep dhe qelë se ndorë dhe hikën pa ja kërkuar, apo së është këso? Apo ka qenë Majko, të cilët ne nuk i marim shumë në konsiderat. Ne na përqenë Berisha, ne na përqenë Nano, ne po na përqenë tani Edi Rama, dhe harrojmë që, më thuaj tani kush ishte kryeministri më mirë Greqisë, nuk ishte Simitis, që duke si në punës banke, po kryeministri më mirë e Gjermanisë nuk ishte Tezia Merkel, që duhet sapo kishte dalë nga kuzhina dhe mbajti 15 vjet pa banda, pa presione, mbajti pushtetin. Nuk ja kërkoi njerëj. Pra, ai që them unë kemi nevojë për njerëz që kuptojnë që paguhen nga qytetarët. Ktu duket sigur ata na paguajnë ne. Duke filluar nga polici më thjesht e deri ke kryeministri. Duke sigur ai na dhuron dhe aeroportet, ai na dhuron dhe rrugët, ai na dhuron ju kemi bërë thot kaq shkolla. Po mirë, për çfarë detyrë tjetër ishte ti kur ishe kryeministër? Nëse nuk ishe për të mbaruar rrugët, nuk ishe për të bërë shkollat, nuk ishe ku diun për të ulë taksat, për shtuar rrogat, për këtë punje. Dhe quan si merit. Prandaj ai të marrim njëri që shkon në zyrë, vë detyrat që ka për të bërë, siç i vë dhe mjeku, siç i vë dhe arsimtari, edhe që është mik me kolegët e ti, si që është arsimtari dhe mjeku. Po sikur të silleshin të gjithë taksistët, si që tillen politikanët tonë, që urren njëri tjetrin, qërë do bësh? Po mjekët, po arsimtarët, po këte janë armiq. Dhe këtë frymë vazhdon dhe fut. Ky, po them, këta që janë sot në pushtet, kanë këtë frymë armiqësie. Okay. Dhe të kush do që nuk i ngjan atyre. Dhe unë s'kam dërmon të ngjaj, s'them drejtën Alban. Nuk gjej asgjë për bashkët, me atë racë që na drejton sot.